Në mbledhjen e parë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për këtë vit, lideri i opozitës Sali Berisha deklaroi se synimi kryesor i PD-s është fitoria në zgjedhjet lokale të 14 majit. Sipas kreut të demokratëve, opozita ka trupën më të mirë të kandidatëve të përzgjedhur nëpërmjet primareve dhe është gati për betejën elektorale. Kemi përpara zgjedhjet vendore të cilat duhet të përmbyshin monizmin e plot në Shqipëri. Por në prag të betejës për 61 bashkitë të vendit, Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po përpiqet të deformojë vullnetin e qytetarëve. Sipas Berishës, treguesi më i qartë për këtë përpjekje është Maria Peng e vulës së Partisë Demokratike. Kryetari i PD-s solli vëmendje se gjykata e shkallës së parë ia ka dhënë vulën, por është qeveria e cila pengon hedhjen e këtij vendimi në regjistrin e partive politike. Është Edi Rama i cili ndalon regjistrimin e aktit të gjykatës në regjistrin e partive. Në një akt absolutisht antidemokratik diktatorial. Por Berisha bëri përgjegjës kryeministrin Edi Rama edhe për zhvillimet brenda grupit parlamentar të PD-s dhe për jashtimin e 4 deputetëve nga Enkelejda Libeaj. Është prapë Edi Rama, unë e kuptoj që ka prej jush që mund të më thonë Ali Basha, apo Basha Alia. Jo, mo, ato janë, që themi dhe më thonë, lëvozhga njërzore, se janë as njërza, më ta, po, s'kem se merem ne me ta. Por, ndërsa kryetari Partisë Demokratike Sali Berisha akuzon të liderin e mazhorancës Rama për situatën në Partinë Demokratike, një tjetër deputet demokrat lajmëroi se do të lejë mandatin. Deputeti i Vlorës Fatjon Veizaj, në një postim në rrjetet sociale, sqaroi se refuzon përjashtimin e deputetëve, por edhe lëvizjen për të shkarkuar Enkelejda Libeajn. E për shkak të thellimit të krizës në PD, ka vendosur të mos jetë më deputet. Fatjon Veizaj është deputeti i tretë në harkun kohor të 3 muajve që dorëzon mandatin e deputetit të Partisë Demokratike. Besimi dhe bashkimi